1% e popullësis globale zotron po ashtë pasuri sa pjesa e mbetur. Ka qënë këj përfundimi i raportit Oxfam, e cila është një konfederat në nërkomtare që përbëhet nga 17 organizata dhe e që sënon të gjejë zgjidhje për varfri në rang botror. Në bas të logaritjeve, 62 njerëzit më të pasur të botës, zotrojnë po ashtë pasuri sa gjysma më varfër e planetit. Projekcioni ka dalë në konkluzionin, se të jeshtë në 10% më të pasuri duhet të zotrojshë afro 68.000 dolar në asetë dhe në paratë të thata. Kjo do të thotë se në rast se ju keni një shtëpi normale, se dhe një shumë të konsideruash me parash të kursyera, me shumë mundësi jeni në bërëndësit kësa e kategorie, studimi zbulon gjithashtu se në 1% më të pasur të botus futen personat që zotrojnë të pak 760.000 dolar. Përfacusit e konfederatës Oxfam, ka në alarmin se pjesa më varfër e botus vion të varfërohet pavarësisht popullsisë që vjen gjithmonë duke u rritur. Ata kanë bërë thirrje që qeveritë e shteteve të botës të ndërmarrin më shumë aksione për të lëbuar në uljen e çmimeve të medikamenteve, në uljen e taksave si dhe në rishpërndarjen më të mirë të të ardhurave.